Kryetari i Bashkisë së Vlorës Shpëtim Gjika, i cili në zgjedhjet e 8 majit i drejtohet bashkëqytetarëve të tij për një mandat të tretë, prezantoi projektin e zhvillimit evropian të Vlorës. Zoti Gjika renditi të gjitha premtimet e dhëna 4 vjet më parë, të cilat sot figurojnë të mbajtura, siç janë rritja e sipërfaqes së gjelbër në 80 hektar në qytet, regjistrimi i pronave publike të bashkisë, zhvillimi i lartë urban, shëtitore i gjelbëruar, porti i Vlorës i dyti në vend për më i madhi i peshkimit, politika favorizuese fiskale, ndërtimi landfillit e tjerë. Është një transparencë e qartë e asaj çfarë është bërë në qytetin e Vlorës, është një përgjigje e detajuar, teknike, për gjithçka që është abuzuar, akuzuar, apo është hedhur baltë mbi bashkinë e Vlorës dhe mbi mua personalisht. Vlora gëzon kushte klimaterike të favorshme për gjatë gjithë vitit. Një administrim bashkjak i përbërë nga të rinj, entuziast dhe me gjini të balancuar. Vlora, rritja e nivelit të ardhurat bashkisë si rezultati përmirësimit vazhdueshëm të sistemit mbledhës dhe politikave favorizuese fiskale. Vlora ka shërbime të mira urbane dhe pjesëmarrje të sektorit privat në gjitha format e transportit, gjithnjë në rritje. Vlora ka burime të mjaftueshme të ujit pishëm. Projekti i ujësjellësit do të përmirësojë furnizimin me ujë. Lidhje të ujësjellësit me ujrat zeza 90% e përafërt me shumë qytete evropiane. Ndërkaq lidhur me premtimet e 4 viteve të ardhshme, Gjika shpalosi të gjithë projektin e tij, prioritetet e zgjidhje që parashikon zgjidhjen e të gjitha problemeve ekzistuese që ka qyteti i Vlorës, ku përfshihet përmbyllja e të gjitha problemeve të infrastrukturës, duke nisur nga një masterplan dhe rritja e atraksionit turistik. Ne dimë të përcaktojmë prioritetet e zhvillimit dhe dimë të japim zgjidhjet e duhura. Prioritetet. Kapaciteti i administratës bashkiake ka nevojë për të zhvilluar në mënyrë që të përmbush kërkesat e qytetit. Për këtë, kemi menduar dhe ideuar trajnime, formim profesional, marrje dhe shkëmbim përvoje nga institucione analoge. Rritja e shkallës koordinimit dhe bashkëpunimit për realizimin e projekteve infrastrukturore. Miratimi i masterplanit do ndihmojë në zhvillimin e integruar infrastrukturor dhe urban të qytetit. Rritja e financave të bashkisë për sigurimin e burimeve të mjaftueshme për realizimin e projekteve të reja prioritare. Për këtë, zgjerimi i bazës tatim paguse, kërkesa për financim nga donator vendas dhe të bukit. Rritja e traksionit turistik për të paraqitur Vlorën si një nga vendet më të lakmueshme për turizëm dhe prietes nivelit kombëtar dhe rajonal, dhe për këtë, përmirësimi i vazhdueshëm i infrastrukturës, promocioni turistik, nxitja e zhvillimit ekonomik që çon në rritjen e punësimit. Kryetari i Bashkisë së Vlorës Shpëtim Gjika tha se këto premtime i dedikoheshin vetëm bashkëqytetarëve të tij dhe se ato hyn në listën e premtimeve të mbajtura.